Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës sëndrave tuaja. Tabib! Tabib! Shka kalmar që ju dollë, flako. Zahar pasan shkull. O, të nga qeta Fadil! Aje bërë fort! Zahar pasan shkull në ikull. Ah! Që mërë të cofe e të shurat, si ju ka shqit gjëdhitën e gotë kërkush. Maja, kanë me dalë, mu shëti t'i lojnë rrën, t'i lojnë shurat, t'i lojnë bulat. Ka tri disë që shetë kush përnë. Ok, me! Be! Tur, dhok! Hale, gysh, gysh, gysh! Ajo ka shqit kush sot, më prizat zotit. Ka, ka, të cofe e të kërkush. Të cofe, une të cofe e të, qërë. 12 e gjys. Halasi kanë shku kërkosh, qërë. Djemë të rruga, Bacabib, ku me dirë ka shku, qërë, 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 qërë. Të kopë asë mjelë se pasan. Qërë, të kopë i zhina vosh, qërë, qërë. Që që marrë do ujtë dikosh më prej zatë zotë, bërë marrë do ujtë dikosh. Fira! O, shë, shë, prejtë po, qërë, prejtë, prejtë, shtashu një shes ujtë. Shtashu një shes ujtë. O, shumë i lanë, bodala. Gjëtë... E, Tabib! Ha? Dilë me të hëngër dreshë, të hëngër. Dilë me e 5 dakika, mësoj me gru gjëtë ditë në gatë. Qeo, bu? Ha? Qeo, bu? A vlodhe me? Jo, bu, ki pësas, po bëjtë. Por, zota në gjumë ki hala. Ha? Ha? Ha, bu, dilë me të reke, shtu se vratë, ma kona gjithë me fjetë knoshna. Qërshmaj, po ishin... Të kopë dhejtë, të kopë shurat për ujë, të kopë dhejtë për ujë, i kishë marë reqët të dashë më cofë e ti. Pa ja gjonë, zdinë, sa ti qesh përgjët. Po, jo, më shazotën, po përse zdinë du të minejtë gati, më pasa vipë se ki hingjëna me tu. Pa shazotën, qërë me gjonë, me ata që zdinë, që ta hingjëna, se ty me t'lanë pa hongër pa pi t'i lëbë vetë. A, o që ashtu? Ja, i me që mirë. A? Ta rëkë ti. Shumë dhe me thonë të një? Shmër, do me e të gjenë sa lësë ju kishit më hongë në asë me pijë budale i dreshë. Hajtë, mëse gjonjën atë. Hajtë, më rratë, më rratë. Shka? Më rratë seven? Asë prejk i bëllë. Ose në shaj, a? Asë nuk i prejk i bëllë. A dhe shdi pëse më thire, vëtë sa dole është të në Balkan fjetë, shakon. Vajtë, Bacabib. I shakon. Anër të po. Vajtë, Bacabib. Bitcoin. Edhe më një dhe, pare, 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 me denga, me denga, Mos u bamarak më fletë shumë, nëse. Shka më thënë djemë, se përshet punë nëra, se kështë të harro krejtë, se kur e bo nëse. Sara bejë djemë. Shka, ja, ja, shka më thënë djemë, fëmija më thënë të shka. Kishe bo fjallë me dikan, ishe... A je përla me kana? Ju, më që fërtë. Ja, ti di që s'ma ma... Po e di si s'ta mon, ja, ja. Me shlafë. Ja, ja, me dikan ki bo fjallë ti, me dikan je përla, ja. Ja, kuj me gjën se kum shty. Një, kuj në bërë se kum hinë. Kuj si kum vjetë të. Ja, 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 më s'pa gjithë. Bacabib, marë të ushojt menore me babë, zhinja të kishë një gjizu, të ushojt menone e me babë, e kishë lonë venë me dollë më hatesh zatjetë minë ferezajt, të pumpa benzinit, të rrethë ferezojt, e kishë lonë me dollë mu vra, e mu pre, e ti kishë thonë me rekandush me veti, unë e dvi vetëm qyqe, me dikan ki pa fjollë, kishë një gjizu zhinja, bacabib. Ha, të është për di për shka e ki fjollë. He. Aaaa, për TikTok në. Ja, ja, nuk e njëhet njëre, nuk pëdi me kanë. A ma me dikanë kishe bo fjollë ti, e thanë, e kanë lo me dalë mu vrojë, mu prejë, me asë, ata zhinja... Lafa e qështu. Ju, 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 për qëfar drame. Tiktokni, tiktokni. Po hi pëllu i gati për natë, ta shtë dimës, për kam shka bëj. E dhe të një qështu e lona... Qështu për kam shka bëj, për të i kje dhe... Me shti për ma vanë, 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 vanë. Gjash muj me prit një klinë që kash me ta bo. E
Edhe i tu bune, hadhe me mu. Ko ve me shku? Hadhe se pasa dy fo... Mjetë pa, që kam. I kekë që kam e hi me lutën. Me kam me lutë. Pun për mu. Jo, mërë pa shazot, të mi hi që të... Këtë sytë pare në të mdo. Këtë budal të që të mi hi tash në pleshnin. Hadhe u që të hi hajtë se kam. Ua, s'jëm të orë se kam e hi në TikTok në i pëthëm. Hajtë të shka që t'i dhanë, mas t'u kanë bo marak. Po të të shi po sufin. Shkom bak. Baca bib. Ha, bre. Ha, dhe se ti ki hujsh, ti e bobudon për një me, e bobudon. Ha, dhe u gjithë 5 dakika. Në shumë, në shumë, po thëm. U gjithë aty ta marrë tullë dhe u gjithë nga ti. O, minuti për mua 1000 euro. Kur gjasë është për ty? Hej, koko, non, që s'lena s'me fitu. Fajno kë. Bash fanatiko. Ja, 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 ja. Ha, dhe u gjithë 5 dakika. Baca bib. Shkom e bli naftën? Ja, ja, sem të shkom e... Po që e mure s'to. Më shumë vëllë ma shumë se... Bacabib. Fajni i mama. Ka dole herë. Valla fajni. Nuk u po... Ja, ja, Bacabib. Nali herë ka dole. Fëmija më thanë, o tu përlo me njerëz, tu shojt me njerëz. Kush është Alex Visha, Bacabib? Në Shqipnisa. A në kone e se në bëshë, a e kina e se në bëshë, Bacabib? As në ka, si kam. As një unën. Bacabib, kush është Shanit Merri? Ha? Shanit Merri. A ku, ku? Atë kore e se më bësh, Bacabib, a i ki dhona e sa na i ki blen e se... Jube, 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 sikura që e ka jam i shanit mire, unë Habib Nonqi, një e qëto. Po, e pëse mu përlo me ta, Bacabib? Dio një zbib, a kush është Bacabib? A, kena kushëreja, a kena vlaznia, a kena kushilaka, a? Ja, ja, sen, sen. A ta ka prejk mejën, a ja ki prejk mejën e se... Ja, jube, vë shqiptari jube. Kush është Vitor Doda, Bacabib? Shqiptare dha jo. A? Shqiptare. Po, për shka me më përlo me shta gjenu, unë kam interesen për shka ty, mu ka... A? A bën me dit, atë kanë, atë ju kine e sen bësh, Bacabib. A jo kjo dhonë në e sen. A jo kjo marë në e sen. A ka, a? Ty në shpëtome. Te hongër bukën tome. A ta në shpët vetë, te hongër bukën e vetë. Te bëjt gojt një në qitrët. Ajdo. Po për shka, nuk jam të mujtë me dit për shka. Dhe është për me fitu. Shka fiton të ishë aty? Pore, mëre, evra. Që është fiton? A? Nuk jam të di gjonë që është fiton? O, është një apë. Qësh me thonë, aplikacija, qësh s'di, qësh s'di. Pe dy në TikTok isha është, po qësh... Pe dy. E qësh, shka ban aty? Me hi live. Po? Onë e pi shpiz tem, a i pi shpiz vetë. E me t'ja njështë, a i bojna marvej shët njëherë. Bacabim. Që për një me është, Bacabim. Më zbisa shka shi, shka një. Këtë, ato e në këtë, vish për me rritë audiencën. Bacabim. Ha, bre. Porja fituhet. Këtas jeti. Ja, ja, jë bo marak me fitu porja shpejt, edhe me fitu porja pa njështë. Bacabim. Aha. Largoj o foshe o të zeze, Bacabib, se ti i ki do vjetë. Edha, ty ma, o me më po që është njërës me. Qullë, bo në. Qullë. Qështë me shkojt Beogradit, të thanë gjinjat kanë po të ushojt me nonë, me bob jebem ti. Su, me nonë, a? O ja, shusha me shkako. Me ka kajt. O ju më shtojnë to. A ty të patë mjetë me do Mitrovicin, a shka banjë shatë? Ja bëjsh ashe po njën, të më pëtjel me flamur, të akum i e kitë majicën, a të më pëtjel me flamur, ku që zi, i thesha, hajde, Mitrovicin, ta moj, të ura. Të isha dalë. Po të si, nuk të kjeti që e rekana se vronë kanë, Bacabib. Që isha dalë kërë, i ljopë, a për mërë me që më ti më frinë mu, që isha dalë kërë më të rovisë të verë të njësë, mama. Po vë që thëshë që ashtu, o ti, qëllimi është mi bindë publikun, që ta shiku si të këshyrin, me gjujtë gifta. Shka me gjujtë? Gifta. Jo, ma Bacabib se e shonë kryt, shonë kryt në i kush, a ta thë në i koma në i dur, mos gjuni për Bacabib, pri zatë zotit mos gjuni. Ola u këpo të më du gjujt. Jo, na, jo. Ja, ja, Bacabib, kush gjuni? Këqer, publiku, gjujt. Gjujnë me balonë. Po t'lojnë sa katë me du t'mëshku me në doktor 10 dita, 15 dita t'mëshku me t'a thujnë e koma në i dorë me gjujtë të gjujtë të t'asë. O edhe lulla gjujtë. Lulla, kapuqa. Me po ka njerë ku po mdel kapuqa, po duk në nanqa. Bacabib. Dhërota gjujtë, gifta, qërë gifta i thujnë dhërota. A ty duhet sa ma nanqë mu konë, sa ma zullum me bo. Qësh? Zullum. Me sho. Po shka me sho? Me brit, me piskot. A gjumë në gifta, ta mujnë, ta kojnë, ta një që kërë në unës, ta është dukëm këtë njëri, a hu, ajt, a e ku që ahetë, atë, o, po, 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 4 minuta zgotë lëje, për 4 minuta unë ta qesë 4-5 mjerë, edhe Alex Visho ishtë ja kojtë në unë, për të kalëtej, a për ta qesë këtë 3-4 mjerë në otë. Limar mos rrëj, mos fol budaloshi, mos fol budaloshi. Me vesh 10.000 këm, 10.000 followersë, du të me posë ma shumë. Mos fol budaloshi, shush, shush. Po fitoj këtë 3-4.000 rrenat halkit, unë jam të pëllu në Zvicër, që 35 vjetë, ti i gra bëf në 5 të sabojt e ti këti në 5 të akshomit, e nuk i marë, po fizikisht prana, po pa dirë njërës në s'ka pojë, ma rrenat e të vë, pa të bimë. Alo, unë dirë njërës në këput, na po t'kallë dhe dhe që si t'ishka hekion, që ishko ka në përta, që si t'ishka hekion, që si t'ishka hekish për hygjimi. Hua, gjuni asë, gjuni... Rrenen e të, Bacabib, pasha zotë rrenen e të. Ja, ku të mjëllon e të pari. Po ti i ki dhejtë që të nuk i këshirë kure, lëone, basi, asi, asi.
Më le mos fal budallashe pa cavim. Ki një gjedel mes me të mas 6 mujve, 100 euro. A unë 100 euro të nëzirë sa hotën e kom. A të vje marrë është ka banë? Se marrë më marrë, marrë, pa për pare, bëj për... Po të shashir marrë me nane, me babë, në të nashoj gjinja nane në teme të masho. Kus ka pjellë për të shafës? A në ne ju e më plak. Me që pi thëshin? Po, dhe, po dhe, e të këtojna. Qëra, në të shakon boni natë. E kom qitë reklamën. Pasha, zotën. E kom paralemru. Filan ditën, këna mu me dollë. Ball për ball live me Alex. Qatë Alex vishën? Aha, qatë, e kom mujt një herë, kom mujt ke 10 herë më ka mujt, vëllam ka shkuq. Ba ca bib? Një herë, po t'ka dzeje për dojta. Ba ca bib? Aaaa. Ka dole, ja veç pak jërë. O, edhe më të Shqipnije su bënë me mu. Se di e mu Kosovort. Ba ca bib? A ban bre, ani, mëse t'u ka bo marak, me fitu pare pa njërës. Ja, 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 ja. Po a ban, me hi, mi thonë, je t'i je gjalli mirë. Kona? Ja, të shtarë eskur. E ki babën e mirë. Unë e ta një mijën. Ja, ja, ju a ki shonë mijën. Hanë e donjë, një konë punëtorë. Ju e kini punu tukën, cepëm, cep palon, kënë batalë. Ju kini shku në përdosme, në përdeka, mijën ju të konë. Ah, këne ashtu. Me fjallët mirë, me bacabit, ma shumë dojnë, publiki dojnë, ma shumë kur falë fjallët mirë. Unë e ma shumë e vlerësoj dikan ku ta shëtë të full fjallë të mira. Gjone, po vatë, ishtë një fashike malësore. Ishtë dashëru më një fargjalli, aty, o, shëtan, o, shëtan, o, shëtan, o, shëtan. Mirë, më dokë mirë, së kërë serial, më dokë mirë asë. Po, qështu me, qështu fjallë të mira, fjallë mira adije, ja, ja, mi thonë, apo vjehojmë drejk i ditë, vez dhe TikTokin, hani drejk bashkë, ja prej unë e puzën, vishë mësë mu përlo me kanë. Qështër Po pse me marrë kamerënë me dollë ti në Feriza me dollë mu rraj mejgjën, në spe kuptet për shka? A ta ka hove bukën, a ta ka prek mejgjën, a për shka nësë nuk jam të kuptune, për shka me dollë mu rraj? Asë një herë, mëre, asë një herë, pisë që hinë, TikTok, një live, qështu, hasë ka bova ki kuj me prek qështu, asë me më prek qështu. Vesh me laf ati, laf, me shprazë, më hape. A po më gëndi shka? A për ngon të lovën tonë? Për me të ngu pu. A? A për ngon që të lovën tonë? Ha. Për hatër temin. Për hatër që asoj nane që e kina në shpimin zjo të ushu me shku dhe në vëjtore. Mos hinë që ato sene, bacabib, mos hinë që ato sene ma. I ti bo dhe vjetë bacabib janë të kjesh halki me ty. Ani, jam garantën o ti t'i shka për atër temin. He. 10.000 euro natën mu adhon. Elo. Si t'mi dhe është 10.000 euro natë, unë elo. Për në ryshe nuk elo. Dara e pare, isha që po t'ka pa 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 pa, si kësha 5 ditë. Rrenë për bacabib, mos. Këtë dhanë këmi shqit. Edhe këmi shëndru në kësi, në gifta. Se edhe unë do t'me quka njerë. Shush mi shqit, dhanë të mi shqit në gifta, mi shqit pare gjenve. Mi a shqit dikujna doshin, a? Jo, me doshin, doshin nuk e zë aty në kumirë, o pëtoll. Mi shqit, mi këthin pare, e tani me ble gifta. Po që ata pëtham, sa ban i lohan, bacabib? Një dash, sa ban aty? Ta mjarë, po. E jo me lohani, prosto, ma shumë të të shqin e rëzban. A, lohani o shtrajt, o raketa të një. Bacabib, bacabib, je. Unë të shojt ka 500 euro për shdo mujtë të shojt pizë vitrë. Iu, ma kësko? 500 euro në mujtë. 500 euro për që e fëtëm. Oj, ljup, mama më zbaj gare. Apo hi më në ti? Ku me hi? Tik tek një. Kësire, ja, a, që s'ki me ja, në ti? Ja, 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 ja. Me hi unë aty. Unë ti. A? Unë ti, unë ti. Së po shomë. Ja, po shojt, a me hi bashk, anë në ngëm. Po jo me fitu, unë s'du me fitu, vish, ti mos me hi me mbo fjallë me kanë. Unë me hi për hëtër ta, ja, ja, ja. Me hi për hatër tanë, vishë mos hime që tërkanë, hime bashkë, mos mu shojtë me halkë. Hime folim se njerë, zajna ja, vlozën të mirë, a? Pa, u shos të roskosh, nuk gjujnë gifta. Dush mu konë sa ma i vrarë, sa ma interesantë, sa ma me piskot, aj, no, nuk tina, atina. Avit me zonë, shakë me kry, ta e ki thikë. Qërë, ata, nga mungi herë, se ta shetë ma mirë. Ata përvoj lujna bashkë, te a nena, une knena, e vishë te li vdu një një tjetër. Ja, po him mos mu shojt as kujon, vish me thon ti je burri mirë, ti je punëtor, ti je gjallë. Nga mu mos pa presh, s'e sore. Pas 120 euro se fiton. Nga mu. Ti mu bin edhe vetë se më mirë të fol fjalë të mira. Filani u kon burri mirë, filani u kon i shkushëm. Nuk primtoj. Ha. Mba ki shkëtuan dhe. Ja, ja, mos mu shojt pistolet. Ja, ja, mu shojt mos e shoj. Si ta shoh vjen të shku ka on unë vetë tani mos ta doj gazetën. Mara ti s'ka dert mu, unë s'kam dert, edhe me mujt nuk kam dert. Po ç'ti unë? Ç'ti me ka? Ç'shto? Hina bashk. Që, a lujra... Ja shojnë në nonë një në qitë. Jo për bacabimë, ma për bacabimë në po holë këtu shojtë me nonë me bobë. Thëm pjesë, thëm qenë, thëm ago një pushtër, po ti vlavi si shkavi. Ta shojnë nonën, ma shojnë nonën, në gëllë më t'i gjojnë.
Apo do me fitu. Baca bib. Ki me lanë Zhvicrën, të shnit, ma i mash bacan. Milionat i banë. Nda, po thua. Eshe, apo do me hime mu. Hina. Po hina bashkë për baca bib, për nashtë në kushte hishme, për na po dhe kushtu ushojt për baca bib. E tu për lo e tu asë. Fjallë, qia e baca bib, pasha zotën. Mësojmë ti shka me bon, shka me asë. Na që po hina bashkë për përvojnë njëherë. Qitë hishë ku jo bib qenë. Hajde ta mujna këtë farë bip qenën. Ja, ja, unë e fjallë këqia s'folli. Unë e fjallë këqia s'folli. Unë e të thamë tani, shoj, shkas më, unë s'gumën se. Ja, ti s'ki derë. Ata lullë, ata përvojna. A? Unë e nuk shoj. Mishë ta përvojna këqia e shurdo të me mujt njën e tjetërin, pa shojt kërkan as pa full kujhran, si fjallë të kjeshe par njën e tjetërin. Ja, së të tërë, po prana. Mase më konë si babi jo t'jo, o babën kështu kështu ta bon fësham të ke. Edhe babën varë në kanë shojta? Ho, ishtë në një kënë një. Vërshale. Edhe tash ma o batë me shoj. Mase baba më ka dhekë, më që nonën vijushke këm, ko ka këtë si një unë, tha vijushke kia, thash tu, tha, apë ma bje, au! Për nonë donë ka fojnë qështu, a? Më pa kërcej filmi. E, të një më nësha mi hi për telefoni me ka për fyti, e shoj, e bret e piskat. Vesh kore posa që, e fituva luj. E mësu, vëtëm, tu mësu, fillimi është pak i shtirë. Tu mësu, tu mësu. Ta, si ta qire komire, këtë e di një shka bëjtë. Vë qërtë, e ku shkosh një marisë në nabë. Unë e nuk shoj. Unë e nuk shoj, po si dardi. Uj. Jesh ajfar dardi ati që pu deshke, po hike në kodë, pu lojke, po pike vuë. Po, po, po. Ja, ja, kësi sa nështë. Ane, pu lujna pa denime, ja e pa denime. Më po të është ti kamë, në mes kamë kështu. Më bo të rës një nabë. Vodala e dreshe. Ti që përsha? Kështu e, kom t'i këm qitë për masë, me e tasë... Si vë, me nëzë që ka ardhe minja, me ka e kom se... Kështu dhe e këvallor. Ta bojnë... Kërë e bëjë shaman për pora, për shme. Ta bojnë anë një lëjt i qofë. Ta bojnë anë një lëjt, vish pa u shajtë. Qu? Ja! Qu? Ja, pa u shajtë jo. Hadë! Anë, e përdojnë. Kështu me fitu sa? He, që të bëk të? Gati e kam. Ha? Gati e kam. E kam ush me ujë këto. Pa shka ujtë? E se kja ku... Ja, ja, me dënime s'lu, ja, ja, baca bib, nuk... Ma, mos bak si sa, në shaki. Ju, pa me dënime, ju. Pa shka? Mos më nga livrit, se do t'milon telefonat, on t'ajme në këni të janinë. Gati... Ja, ja, se vene kështu, a hina mrena dikun me... Ju, pa mrena, ja, ja. Ma interesant jashtë. Ma interesant po, mjek sene. Qëtu pa hina? E shka do t'me bota, shune? Amako. Ja, ja, ama, këti kalzap shaka me bota, sone e baj? Hin, në TikTok në. Po, hajt. Tërja telefoni me këtë. Po. Hajt, hin. Qe, TikTok në shka? Qele? Po. Preka të shka. A, ta vishte plus ishtu, a? Ha. Hajt. A, qe, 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 edhe ne. Vish po. Vish, me shajt mos shaj, baca bib. Ha? Me shajt mos shaj. Juuu, me faqo. Qe. A ta preki play, une? A ta preki live, a? Ngëm. Ha? Preke, se edhe ne preka. Qere, Martin? Po të mësej njëherë. Ti po thu... Vish po. Tu nga tjeta, ajni mirë, ajni lodhë, qësh po kaloni familjen, vetë, nonë, babë. Ua, batë! Ngëni, ju mi laj me Martinin, me lojnë tamë. Ju kësha lutë këtë publiku, dasha mirë të me qeni. Shpërdone së tashti lojfin se kam me lujtë me batë në bimë. Shpërdone, sot muni, shpërdone, se të përdu me qitë në kukërspinit. Hajde të shkojmë nimi followers, atë të bojmë nimi asej se kam me lujtë me batë në bimë, qështë të kira me lujtë një me që kina shumë të fortë. Po du mi akojt në një që kënë mi amon lujtë. Hajde. Se mëti jo të thonë qështu. Shëmata me pranu. Shëmata me pranu. A dhije se jemi të njëjtin vend aty del... Ja, ja, më shtani. Hajde. Unë duke në që jemi këmë ditë ku, të duke që jemi të strëvenë. Hajde. Shëma, që du të me shua, a ma qënë ti? Që. A tërë? Po, qëta me ka me prajkë të këtër në qëtë? Po. Ha. Okej. Hajde, a dule e vijat. Hej, ngëni! Hajde shtashti, Baca bib a vlodhe? Me mujt, Martini me shky. A, të zdihet ku shko me fitu, baca bib, ish më s'ky dhe. A je minja, e i lodhë. Qësh është e minja, nona, qësh është? Bac, bac, gjuni dhorota, gjuni gifta, sa të monet amyqit, sa të ka tekto. Hade krejt, sa është mi ashu zhriven, bac bib, mi ashu të këti e në fot zhriven. Këna me fitu. Bac, që një lona, në qëfë se nuk që një lona, raketa, aeroplona, kur mos që full. Hade friends atë mi, krejt kush është live këtu? Jumë i me i noti me mujt këtë farë qeni. Krejt kush është live këtu, shpërdojnë e lojfin, shpërdojnë e lojfin. A jem të thonë mirë. Po, po për marak e të thonë, për marak. Gë, ja ku me mujt, Martinja mon TikTok nuk më shini ku. Hade. Ma ullë ku mi u morë mën po. Hade. Hade, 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 hade. Hade. Hade, hade. Qartu, qartu. Qenu ku. Like, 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 like
Kurçër, hadë kajt like, hadë kajt like. Nu ulem ty. Hadë kajt like. Kë lip, ma një që këtë për të kalëzë. Ma më në sërëj, ma. Që më më shpesho. Kë o ma pasër. Kë për këtë që qështu dhëtë mjë veç, që shirë ka shpijani mirë. Qëp? Gë, gë njëm, shkryuni. Lojka, lake, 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 lake. Hadë like, hadë like, hadë like, hadë like. Shkryuni komente Shonja. Shonja me shka kokti. Qëp, baca bibosh, zovi jemë, okosht njeri mirë, shumë. Hadë gjasht lule, gjasht lule, gjasht lule, gjasht lule, gjasht lule. Qashtu, qashtu. Gjasht lule. Luan, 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 qashtu, qu, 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 jas. Unë s'mujta me emrin që ta gjasht lule. Shajze, veç dy lule. Shajze. Hadë. E vas 2 minuta këmi. Që nuk e mull. Pa të këllë gjithë. Hadë, se ashtë her dy, hadë, rune her dyshin, rune her dyshin, rune her dyshin. Mëtne. Mëtne! Qajo, qajo, qashtu! Mëtne! Qashtu, jo, qashtu! Mëtne Martin! Qashtu, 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 qaj e rriben në fot, qaj! Mëtne Martin! Faleminderit, Bexhet, faleminderit, Bexhet! Bexhet, faleminderit shumë! Mëtne Martin, e se flokën du! Agimi, Lamborghini, Ferrari, faleminderit, Agim! Faleminderit, Agim! Faleminderit, Agim! O stres! O stres! Faleminderit, Agim! Gë dëstën, me dhe këtë dëstët e të shakirin! Hadë krejt, hadë krejt! Laj, për mu me mytë, Martin, sonte me mu! Tërë, tërë në uizin, a ke po dështë? Jo lule, jo lule, ku shenë ata? A mure, a, dështat mi e në uizin e stresi. Nga se ju në kripë për blekë shumë. Pshush, pshush. A, zoft, në uizin ti ka thuj brit, për të ka të shë shoj. Stashtë dhe herë dyshin, rune herë dyshin, rune herë dyshin, rune herë dyshin. Qëni lula për mu, lula qëni sot mëni. Luan! A s'kena herë dyshin? Luan, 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 luan. O mu në ki qenë se kë moto është kë lape rrugash është kë mësu me hangën luk luk ton jetën kë flishan. Mës gaboni me lënë këtë pesë me mujtë sotë. Bravo Afrim, bravo Afrim i maj forte, ka me takty, ka me takty Afrim. Mëse leni, mëse leni më të rrë. Rrë në fundin, rrë në fundin, tik tok, tik tok në fundin. Kush ka tik tok në fund? Edhe pak, e vërë të rrë. Shajo, shajo, shajo. Hajde, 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 hajde. Gjuni, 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 gift asat mëni. Gjuni, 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 e pak, e pak. Atë mujta. Po, këm plasë i zemë, atë mujta goti. Nga, 3 sekunda e kili. Hane, 3 sekunda, hane, 3 sekunda. E mune këtë shenë këtë mund, këtë. Ma në gëbë të rinjë, ma në mund së këtë s'ka, ma në shenë që. Gë, këtë e kalonë në unë në mërek, unë zunë kodë në unë. Hade, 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 hade. Kjo e ka rejë dhe bobën. Po se që të rajtur se kjo ma mutë se kjo, ma shenë se kjo ma vlotë poshtë se kjo nuk ka këkosht në botë. Hade rune fundi, 20 sekonda fundi. Pare me në fatë ishe, hej, me bëgjënake ku po të lonë ndetë të tja fërku shpinët. Ma s'ka të gjithë shka o budalë, ma s'ka të gjithë. O kjo mutë, kjo pisë, kjo të shenë. Hade 15 sekonda, 15 sekonda. Kur të mutë ratë nuk shkën? Kur nuk shkënë e të vjetë? Hadë krejt, hadë krejt, zhivën fot, zhivën fot, zhivën fot! Hadë afrim tiktok, afrim! Qeki më mujt! Afrim tiktok! Qeki më mujt! Hajde! Hajde edhe 15 sekunda! Rune funin, rune, kujdes funin, kujdes funin! Kujdes funin! Lëtë, gani marë, shpejt në që më të hupë të funin! Rune funin, rune funin, kujdes, mune kitë qenë! Shtot! Mune kitë qenë! Gjosht më që marë shëllë i frëndin! 5, 4, hadë! 3, hajde! Mëse në shani! 2, shtashti, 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 për fund, kaj për fund! O, jam hon kësha lëqën, jam hon kësha, jam hon kësha zemrën. Gani! Tap shusha internetin e krejt tap shusha. Borim, Alban, Guna, Pitriti, zemrën e hon kësha. O, ti dhefësha followersa, ti dhefësha, kajt followersa, ti dhefësha. Kajt giftera, ti dhefësha. Anonis. Pu tap shusha, tap shusha, lasni lakin tap shusha. Lje ma hekla gëmë, ma me të dreshë jo hongët, me tiktoka me kreti. Ata shumë mas kime hi, kime knojsh vetë të lujtë këta. Ja, kur njëtë, kështu me hi, kur njëtë mo. Une e kreva me shtoshin. A ki fitu në esen me këtë punë? Normal. Qështu me shite me të shojtë, se po ta njëtë me të shojtë, me shite me të shojtë. 200 euro, pa që të shome. Edhe kur që srajnë ta kitë kalëzëva drejtë, qështë shkëm kur të muet atë kur ashtu. Që e kërë dzu e kështë ty në të... Ja, ja, unë e smuj, pas e bib nuk me bëmë si sanë, shake këtu asanë hikë, shkojmë shpehes, shkojmë t'i grohe të rakopë të që i kam grohe të njëtë. Shkojmë t'i grohe, ja, ja, unë nuk i dohëna, unë stash lojnë qitë rekom me shtërkon. Me ka në ki? Me afrimin. Ma të të mojnë. Bac a bib, për një. Mosëm, une nuk... Ha? Veç ato do të me në zhejë fartë, se... Aj, kështu e ko gjë trupin e madhe, kujtën që i pali shka u bo, a ku ti hi, une ta shkova. Une me hi mojnë si se lojnë, a jo, une shkova. Shka kohë. Une shkova, pëtë i banë shka dukë. Shka nëziri tre me... Ja, ma shfarë. Si thofë, shra bibit, habit nëmë që ta hi ki këtu. Këshyre.
kjef më të madhë s'ka, se me fitu, mi gjëmbib, që ato gifterët e mi i përshëndes një ka një, ku janë e kus janë, nështë do ka ndalje s'ka ndalë, i përshëndes e ato luana që mi ka gjujtë Blerimi, Hasani, Hiseni, Bekimi, aj qëtëri se arrova emnin, e përshëndes edhe... Ja përshëndes fanjeri, se gifterët e tu si janë tim temnët... Artonin mërë Artonin, Artonin, jetë miri, a i ki po luanët, një mas njove mi qëqin. Kanë që luanët cëf. Qfar luana? Qfar cof? O, gifterët e mi, ti morin tut në këtë gjepin e vogël këtu. Plap, tishti, një ka një. O, se ke bon nomi, qështë po të një koni pa pregatit, një koni pa pregatit. Ku je boni gati parët se jam të ardhën, ta komo? Kur dush, e caktuin a unë i luj, Jo, një herë parët i jep, ta në lojë në lojë. Jo. Një herë mi jep parët, ta në vazhdojmë lojë në dytë. Po, unë jam të ardhën, si... A jemi jo? Gishti jem, jo, gishti në dhe unë ta qoj, po unë s'jam të ta qu se unë jam burë. Unë për thamë se të mujtë mujtë, që s'pe manë fjallën. Maje fjallën... Po, pe pa gjysh më kalë mujtë qëto, nuk e koriti. Unë jam burë, unë jam nënqë. Ti e nënqë, unë jam teqë, unë e qelë. Bobe babgjysh qela i kompasën. Na i nazgën, mrullën. Asë mi kime në kryshe. Se kam, se unë i për këto kom punu për mësë me pas këto kime. Këshirë shka po thamë, bono gati jam të ardhën. Ku je, ku je? Pritëm, tregoj kush është burë. A tia une. Alo, tu i lo fluk me shampun këpriva breza, që shka nëra fluk. O, ti njeri, bono gati, pritëm që ati se erda, edhe parët boni gati krejt. Palomi, palomi, edhe më minje parët, ki më minje një ka një. Kune, ti mu? Kush? Hajde tash vje dhe tregoj, kush, a unati? Në shpit vi, që ati ku je? Nishe, nishe ha, kur bohët, para dyrët vi. Jo, pritëm ti mu, unë po vite ti. Hajde. Ku jetë? Jo, që unë jam të orte ti, pritëm tre... Vec qoma lokacionin, qoma lokacionin të erdha në shpi. Dvit, nëziri, parkiri, për qomit, bë... Ska problem, e këshyrim kush, a unati? Nga botit, që alo s'ke preku preku... O, kur dvi unati, më mpo kush jam, tek jam, ki më mpo edhe nëndër, ki me thonë ku ku, me kanë... Kush, o, afrimi unë jam, afrimi... E shef, kush kanë e nëzirë? Edhe nëndër ki më mpo, ki me thonë, o, ku ku... Këm nga bubë që si a këm dhëmë parët. Pishman sa je gjallë. Kimi ra pishman sa t'je gjallë. A po a? O, t'kolli për zgjalli. Ngrej zhak. O, krejt atë. Unë, jo ty, po me mahal. Me krejt në sokake, në shpje, shajki, me gjallë, me dekëm, krejt zhak. Ngrej, zhak, ngrej. Ti lidhi një kanjon, në tërku, në konop ti lidhi. A more vesh? Ti si e tu e dit me kanë kipunë. 72 mashki kam. O, 72, me ti 73, një ka një ju lidhi zhak, si e të e ditë kush është afrimi. O, me së më zi që e kolla kashtën për mashki kam. Kalle kashtën, hehehe. Tja, kanë e kalbe ti? Brin të fej. O, atë shkreps, ta shtin lullet veshit, ta shtije. Qa qa ti, qa të veshin që e ki tak, ta gjanaj për të mrenda ta shtij. Me shkru, o, ne me shku në burë. Jo, po tut na unë po hi në burg, për s'kan po hi, se për pare, pse, pse t'ku mujtun e tyja, edhe s'do mi dhëm pare ta. O, pritëm, pritëm se erda, pritëm se erda, pritëm se erda, hajde, pritëm, ja me ti s'folet mo, veç më t'kallzu kush jam une, kush është mazgën, prit pak, ta shkallzoj, që pritëm. Te pa më kërsnen mu. U bonë ti, kum sho bura, bura ma të nolët, e ti u bonë e mu. E pse i madha, o pasha zotin, jem të dit, po s'kam qefën e se tut na e të rështej ketë. Se kur ti dalë për para, edhe pëse 2 metra i madhë këmë zvoglu, këmë më thonë aman, zaman, vish lërgëmë. S'kum lonë me njëri be pa u sho. O me s'kum lonë me kërkon halo, dhe i sot kërkos dullë. Asë një birë nonë me më dalë për para, më thonë, je pëse ke shoja ashtu. Të ke funis kjo lujbe, a i mu po më kresnë një atë vijë. Pa të këshyri që shvjerë, lafo, oba, në telefona, këtë bon, trima. Këtë,
jeta bëj kështu, jeta bëj ashtu, jeta kthej, jeta bëj. Ku të mdash live ta kshim. Hala bir në mos ka dal mua, më mdal live, më ka për ma prek as hun. Ai po vjen, ti bën kar kur. Ni o bocës vjen. Ani po vjen tu dir. E o shtir diku mi hina bor, ani mu. Apo më nini mua, po dini ku shëm. Shola smashtru. A dun se shti drejtë me orë më mashtru te ton, se ka mundësi mes maleni fojnë mu. I gjallë vjen po, hesë të pushën 4 veta, mes të një se këm ditë. Unë e shkaj të eqët, ku të jam si zlumit, ja bëj zlum, ja heqë. Kom jalon vetit emnin, bib non që tiktokiri maj qartin kësu, dhe që aty kom e shku. Tani, thujnë, ke, ty bej kom një, thad, zdi, na, thad, të ne, kem, thad, bip, nëmë që e boni nëmë. Tani me sunë se këmë ditë. Në bërë temë, në pasu një temë. O bip! O bip, aje e këtu, o Mirza bip! Aje këni pobe Mirza bip, ku është Mirza bip? Të si jozër. Ku? Të si jozër. Te kashta? Po. A, që thojnë, qka ka shpia e dithmija. Faliminderit që më kalëzut. O bip! O Mirza bip! O ku je, o Mirza bip! O, bib, a, thaj kesht alfe një burë, mësi pas kanë shku kamali dika se, këtu s'pas ka as njo. O, bib, burë, o, migja, bib, a je këtu parje, a, se ka di se kam i kriz beloje me kanë ka punë, zhaku me ngritash. O, bib, a je këtu parje, që ku e ki afrim shër lijen këtu t'kardhen, midis ka tundit, ku jeti? Shikshë, shka jetë ka bon ati? O, që, bas. Qu, kësojnë i thojnë qelu tokë e hinë mrejnë, da? Shka? Qu? Hajde. Të morë të hajde. A jeti qaj fliqoni gifteri, ja? Shka dhe këtu u fliqoni, ja? A u fliqa? Le ato, le, qu. Kësë përjo është. Mas ka është, së të të njëtën që shtoka. A jeti qaj që më shajshë mu? A? Po buni. A? Po këtë që pëtut na? Së pëtutës? Jo së pëtut na, si është njëtë. A di me kanë ki bun? A di në bërtë ku në e më spari kaltëm. Ku i ki ato shtalë të një bura? Ku të ikën? Ku i qove? Nuk ishti unë e mashkin t'i loshe. A po? Po unë të mija i kry vetë, a di pse? Luoni, a di pse është i gjonë në gjyks. E bëhë të këtë mushta. Të në pun t'i kry në vetë. A së një sta që të në to? Ti e mësu mi sho kaferizoj në Amerika, në Shqipëri? S'kum lon njëri pa sho. Edhe mund të ashtë mund sho? O, ty ajdi se me kanë kipun, mos e korit këtë kapuq, po thave babe, babgjisht ta kanë mojnë, marës po t'vjen. A bashkë për një me e kjo bashkë? Për një me. Për një jarë më rëja? Po. Me plaka? Me a, ta shpukana? A, po janë njës me kajta? Vishpukoj, vishpuk, ndërgjegje a ki? Ndërgjegje, unë e kam ndërgjegje. Bac? Kusht ka thonë me hinë TikTok? Unë është me konë stërnipi jem. Grot lejnë shpi, ato s'ti ngucë kërkushi, po në kovë, a thove qaj burë që ti doshë më rej me mu. Po e mu, o ba, e a kje për luj be, luj? Me pas ki të shko ke lojtori mirë. Une, lojtor? Të shko ke të shto ka ke tiktoker. Ti thove që une, ti thove, denimin s'doshë me mojten. E tash? Ba, ngëm, më shumë zi. Kusht, tha me hi qa qfelë? Që shka bje, në belat bje TikTok-i? O bas, a gjami ju në jëmë. TikTok-i t'bje në belat. Bje në belat kurse mon lojen. Edhe denimin. A thave me maj denimin. Bas, e tash, në qitë mu më thave, më qove pi, shirri, ta gje me arë këtu. O më menu vavaloj, thashe ti hajt, vishë telefon, se prita që po je për një. A i gare po ata me mua?
apo lunave a? Po ba qëm fjallë të mëramat para si qes, po thash hajtë adi me full se, a si, a mu ngëbat, më shmina që bashkë në tot letë ti mu, a gjen? Apo? Po. O martë lili për keri, zhak ngrej, krejt katundit shef, shak i bo. Po, ish ku tjetë ftyra. Po mase që këtë kapu që ki po më vjenë marë. Tjetë ftyra. Mund ftyr kam, po ti s'pas ke ftyr. Po, s'ka ftyr. E korite këtë kapu që... Po, bat, më shumë ftyr, ta në gjitë për orëzit fytit për me. Ej. Ha. Ajdi me kanë kipun. E shpanin. O, ajdi se mu më thirin afrim bokseri, pelivoni, krejt. Mu më thirin hapit në ufë që. Ma se kam ashtin e rështë. A rështë më në që ta të tërgoj të ashtë. Ma loj ashtin e rështë. Qësë onë të mojë, onë të mojë, onë të mojë, onë të mojë. Avë, baca bib, avë, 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 shka të pasa gjithë. E shka u bon sebe për qëto mojë, baca bib? O, oh, bre. Ka dole, mëse gotë, mëse gotë, mëse gotë, mëse gotë. O, oh, be shtashtit ka gjeve që afru me pak, ma që qise. Gjushka, e afru më shëmë të një. Ma mirë jëmë. A? Ma mirë jëmë, dëri gje. Ka dy infuziona i marshandi, që tashka një. Po shko bon se bebre, baca bif, se ti... Thani më than, mas një tre ditë vish me oki e revetit gati. Po le ma roki, mos... E, pa shka, ka dole, piti, mos shkojmë shpi, mos nashojnë gratë, mos nasi... Po, s'muna e kënë shpi, ta shqipan pleme, ta shajtë që zlanëve. E u qi ta delme, i ratuva, kësha pas harru peles, mi dhanë uj. E a mosha një kofuj, e të më zonin në grajt. Ti e pas e gjak për mas krejt? A pëtën? A ki t'kjep me shtu për masa? Shire, gjen që ka hungrë kolin në grashtë që kam mu pjela, më zoni, në grashtë, më keçke. E më përplasi me gojem hepke për minja zi shkas, që që shumë mu që dërri që, afrim më sërëm të mu. Afrim, afrim. Tre pejna i pas, a? Cële afrim? Frima për thëmë. Aha. Frima për thëmë arova, më zari. A qëjtë doktore për bëtë sa një bëtë qëtës? Ja, e më kom. Po, më kalzove si e kom, po nështë ta ma mirë është më shkua dhe një herë. Po, më thanë, thanë, më shkua ishë një mjek i mjenë përstin, po, ju, bëse më pakërcen. E sa më kanë rishë kjet mu, dy avë në una, në lullë kura të vanë dhe. Por mjë 500 fashë që bëtë sa bibë të këshin shpërndo. Po, mjetë fika një, ha? I këshin shpërndo krejt. Po, po la i pa është dëthmi të gjiru me telefonat, ja, valoj... i një ka pësmojsh, ose u gjiru. Ja, e të kishë gjiru afrimi live. A? Po, kishë arë live, kur kishë parë më të rajë afrimi. Po, a? Po, ja, po krejtë kanë po, bëtë sabim. Afrimi TikTok-i, që ki lujtë me ta TikTok. Po. E pedishë, a? Po, po krejtë. Alla, qaj po, ka orë. E pëse më rajtë, kja të rajtë, jo pela, jo. Pështë hajtë, mos me të bo marak, valoj, se tu ka është që ti? Po t'kisht gjiru me telefon krejt, tu të reje, ku erë me kjerë aty e krejt live, vatsabit kanë shu. Krejt kanë shpërndo. T'kanë shpërndo krejt, vatsabit, krejt portale të shkru për ty janë. Për TikTok për vatsabit, kje hongër rej për TikTok për vatsabit. Po tu kujtu që... Kje hongër dajak për TikTok për vatsabit. Tu kujtu që po fitoj pare. Po ti për tuk, për vatsabit, ka orë shabonin o ka rast, tek ti e në mejë, aty nuk i dal mu rej me ta për tuk. Me kushin zdo mu prej. Ja, e me halk mu shajt e mu rrej për TikTok po, a? Po thash në shtes vjet i te që kjo i asma ka mor menja. Po që e tash? I kon qu pesh për vatsabib, shumë ti shajt halkin. Po la be që da pësësin qu pesh, stane për TikTok, për do klikime, për do por. A shohët be nëmë? A shohët be një në qitë? A shohët familje? Po a thuhët be a nëmë një bom shek, thifësa që ma një loan. A, po, una gjami u mashtrova. Ti e gjami, a? Po dhe, haj ti këshirë, thash nështë ta qështu ku ka. Aba, t'pi u bëjë thiri, a moni një avko mos e jena shqiptar. Moni fitoni bukën e gujës me njërë që është dhëtë. Nuk fitohet buka pi karikës të nejtë, janë shonë në një qitërë. Ma pasini që u pyrë, që ki tërtu, ki u ka prej shkejtë, që u ka hupë me ndjenë, me njërë zilakë, me morë, me dashni, me dhimë, me ketë. Por e nuk o gjithë shka, që shkejtë më bu? Më si bani që që shto ka mjë gjithë edhe ju? Valoj edhe ma zhjithë. Më një me orë të i të vërojë. Ki një me ranë hun lesh? E nga fokë ka pështuva, unë e si më rejë i udhim të plakë.
Ai po të vëroj ke kejt. Nësë ga bërim i shtibri njët me ta. Ma bat, ma. Nuk bërën qështë. A të vje morë, a hinë mon TikTok? A hinë mon TikTok? Mi isha mu, atë nun. Pitin që ka përdu me thëmë. A, jo kënë shumë pështi i shojtë holken. Je valaj në Zvicra hajtë se e shoj shërbez, a i trip një e shoj shërbez, a i tjetërin pe e shoj shërbez. Ndo shtu po Martin, bile, diska së mjetë marak. A to i është përndo për 1500 foqe. Po. Bile, a më në kumbo. A? Më në kumbo. A ti për e më në krejta? Dëqysh, ati ka orë një farë zamoni, Martin, një farë vokti, nuk ka ty hungër, po la kur kërkuj, qysh me bo emën, vëqë qysh mës, me bdëllakia, me foqët zezë, une me qëtof, që ka spota mundësi. A pet del në TikTok, a pet ka me të bo mazi se ta kanë bo? Ja zdalë mu. A? Ja, ja, dil, ja, dil, dil. Ja, dil, dil. Zdalë mu. Dil, dil. Bo, të ta moni një kam. Rungë në benjë një qëtërin. Duhë në benjë një qëtërin, më së bënë qëre, nanës, mujnë mu bo Amerikanë me zërë, asë Francuzë. Ata janë pandjenë një batë. Ata nonën e vetë nuk e dojnë. Typë në dishin ku e ka nonë. Asë mëtër. Na jena më ndryshe be. Nuk bëmë mu që pjesht, na jena shqiptor. Te gjena ka mojnë që ke farë. Bashkimi me zveti dashnija, shka u botash. Për dëpore tik tuk i dhe i fshan. Ta. Edhe ata që i shohni. E bo një kohëri që të si unë. Mo rrëku. Fo që e zizë i dojnë. Ha. Ma zise mu. Moni batë, moni. Ku kesh të shku tash. Pa martë. Upe dhe fija, që ati këtu kësha të bënë. Përse të kërkoni kur mund të gjeni, ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona, ose klikoni në webfaqen ton www.autobizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja.